Peshkimi është një profesionitet i vështirë, veçanërisht tani në kushtet e një moti të ftohtë e merr. Por ajo çfarë vlen më shumë në gjetjen e më pas mbajtjen e një vendi pune është vullneti dhe përkushtimi. Ai quhet Hasan Ebit, është 30 vjeç e prej 8 vitesh punon dhe jeton në Durrës. Për egjiptianin nga Aleksandria, Shqipëria është bërë tashmë adheu i dytë. Ai punon në peshkim, sektor në të cilin është një profesionist i rrallë. Pavarësisht se sapo është kthyer nga një gjuhë e lodhshme, ai rrëfen në një shtëpi disi të çal, vështirësitë e detit. Kursimet nga puna në Durrës, egjiptiani i dërgon rregullisht në Egjipt, shtet në cilin ai mban ekonomikisht edhe familjen. Prej sa vitesh jeton në Shqipëri? Tashti kam 8 vjet këtu në Shqipëri. A jeni lumtur që ndodhen në Shqipëri? Mirë, bun mirë, nuk ka shkeq. Mirë. Mirë. Më mirë se në Egjipt, patjetër besoj. Jo, për puna këtu mirë, nuk ka shkeq. Mirë, nuk ka shkeq. E ndihmon ekonomikisht familjen në Egjipt me paratë që punon dhe merr këtu? Jo, familja rri në Egjipt. Familja. Po. Dërgon lek në Egjipt e ndihmon familjen me të ardhurat me rrogun tënde që merr këtu? Po, punon këtu, pastaj i jepi lek ke familja në Egjipt. Do të qëndron në Shqipëri për gjithmonë? Punon këtu në Shqipëri? Me kismat zoti, kismat. Edhe në Egjipt Hasan Ebiti është marrë vetëm me gjuhën e tij në det. Sigurisht që Adriatiku është një det më i vështirë, krahasuar me detin e kuq apo skajin më jugor të Mesdheut ku ndodhet Aleksandria, ujëra në të cilat peshkatari egjiptian ka gjuajtur në rininë e tij.